telefonat dhe në mjësi? Mjësi, alëzo. Kush jeni nga Prishti? Sofia nga Tirana. Hami, Sofia? Unë jam pro e ndërhyrje plastike. Ti je pro, ti je pro ndërhyrje plastike? Unë jam pro, po me një kusht. Me një kusht, qa kushti? Bet ndërhyrje plastike për hall, jo për qef. Po pse për qef, qa ka? Kur doktori thot që të huna jote mas 10 vjetës dhe se nëhat me shumë dhe kesh problem të marje, atëherë ta bëjnë. Po të bësh buzët, i ke pak të holla, ti bësh të trasha, janë bërë si shpia fëpis, më nuk shef do një femër t'i qo shtyt, një femër që tjetë originale. Po ti po qa të originale, jam kurios, atë po që kështu të qështë? Unë fem, originale du të kërkoj një mëtej për një mashku, të një femër. Po qa halë këti mëtej më? E jo, kam të po kam, kemi shmin e kemi një përmbesa. E qa po gjeni pintat? Po që të puthi e plastikëme? Ti ka halë që të puthi një pijot? Po, lipi një kusht tjetër. Po kam frikë martohen për shkën të quat në... Po mi më shko, më falë, ta putit e gusha. Vëllaj dhe gushe ka marri ti i qikë së në qëtë. Po jo, më të një avashti, mëse nga tërëme sobën. Po vetëm gushe, të një, vetëm gushe e pusë gjyshi mesën se nipin. Burri i se jojë dhe pusin bushë, në gushe. Po në gushe, si ke pa lojloj bullesht dhe gusha, leta një më thapë të më tila. E ka zëmë fuga liku atë e kë... Pusi këtë në gush, pa aty, dhe mësë pusi këtë tjetër në bush. Po aty shion, me zemë që halli këti, që duhet ty që putë njëpi? Jo, Aldo, nuk është që, e për gjithë që është. Bërë ndërhyrjet, vetëm për halli, jo për qështë. Tani, njëpi jo të putë në një tani? Kush, njëpi im e la atë që ishe bërë... Pse? Tralala. Pse? Po qak, pa to, prek të balli plastik, të faqin plastik, gusha... Aja buzë e plastik. Qyqa, ba një biot që ka martu me manekin? Pa, ashtu e bërë gota sot. Pa jama së janë gjitha, ba. Për një zotin e masë, kërë shikon që ka njëri ju, dhe kërë kështë, dhe kërë... Dijo, thotë Francis... Bërë bali ose një ka në rrura, nuk lëviz bali farave. Po qa halë e ke ti, a i për qenë asaj, apo ati? Po jo, e se dhe jo bërë pishpa në vonë, se asaj i kënë vitit. Leti i kënë, mos lëviz, ba. Pa martu të rikjo? Po që halë i kitu, e i zotë i malë. A është rratë me vete vete? Po nuk është rratë, se probablement të nësaj duke të fush me lule. E moshë të bënë vete se përpunohat gjaku, nuk është gjaku si 10 e 20. E kuptova. Ata të dhe, e kërën guptu i pjesë që i kam bregabim. Nuk ka se të bëjë se nuk zhbëhet me. Nuk zhbëhet me. Mirë motor, unë të falenderoj shumë për telefonatën. Jeni artista për zotin e madh, halalli jo për zotin. Për zotin e madh, rrofsh zemra. Hajde, të uroj gjithë mirë, shëndet, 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 shëndet.